Me mua në studio është deputetja demokrate Albana Vokshi. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Do të flasim për aktualitetin politik dhe jo vetëm, dhe do doja ta fillonim me ndryshimet në qeveri. Janë betuar ministrat e rinj, me radhë po marrin zyrtarisht edhe detyrën nga paraardhësit e tyre. A do t'ju kthej juve, opozitën e kanë fjalën, në parlament, qeveria me ndryshime? Neve ishim dje në parlament, me dëshirën e madhe gjithë secili prej antarëve të opozitës për të folur për ndryshimet në qeveri, për të folur për qeverisjen, për të folur për gjitha hallet, problemet, çështjet e ngritura gjatë kësaj kohe nga qytetarët shqiptarë, për të folur për çështjet e arsimit, të protestave të studentëve, për çështjet e astirit, të protestave në mbar vendin, por sikurse ju jeni tashmë në dijeni, dje ka ndodhur një tjetër akt i rënd, akti i radhës i rënd, antikushtetues, në shkeljet rregullore së kuvendit. Pavarësisht se një ditë më parë, kryetari i grupit parlamentar të opozitës, zoti Spaho, kishte dërguar listën e më shumë se 20 deputetëve të opozitës për të diskutuar, dhe rregulloria ka që për çdo çështje që diskutohet, për çdo çështje që është pjesë e rendit të ditës mund të diskutohet nga 10 minuta, por edhe mund të dyfishohet koha. Edhe në sesion të jashtëzakonshëm mund të diskutohet? Nuk ka asnjë rëndësi fare. Është seancë plenare, në seancën plenare aq më tepër që ndryshohet më shumë se gjysma e qeverisë, gati 3/4 i qeverisë, është një arsye më shumë për të folur për qeverisjen, për të folur për atë çka ka bërë qeverisja e vjetër ose qeverisja e re, Rama 2 apo Rama 3, por në mendimin tim nuk ka asnjë ndryshim fare. Sepse të gjithë ministrat që ikin apo të gjithë ministrat që vinë janë thjesht emra në kabinetin qeverisës, sepse në fund të ditës është vetë Rama i cili bën politikën e arsimit, është Rama që bën politikën e jashtme, është Rama që bën politikat e shëndetësisë, është Rama që i bën gjitha politikat. Pra në një farë mënyrë është Rama që komandon apo që vendos për çdo ministri. Pra nuk ka rëndësi fare. Ikën Lindita Nikolla apo vjen Besa Shahini. Nuk ka rëndësi fare nëse ikën ministrja Kumbaro apo vjen ministrja e re që është një emër krejt pothuajse anonim dhe vetmja merit e saj është dalja për krah Ramës dhe Erion Velis për çështjen e teatrit, nëse e mbani mend, në një dalje të saj ajo ka përshëndetur prishjen e teatrit dhe ka folur si ekspert e arkitekturës. Pra kjo ka qenë arsyeja e vetme, kriteri vetëm i saj për ta vënë ministra, apo për të folur për ministrën e re të financave, e cila nga vetë denoncimet e Partisë Demokratike është një prej antarëve të rinj të kabinetit qeverisës, për ministrën që zëvendëson Gjiknurin. Është një nga antarët e re një antare e re e kabinetit të qeverisës, e shumë përfolur për korrupsionin në saj në institucionin që drejtonte. Pra, iku një hajdut, vjen një hajdut që i shërben kryeministrit Rama. Apo të përmend edhe ministrën e financave, e cila ka drejtuar së fundmi një nga institucionet absolutisht më të rëndësishme, ka drejtuar për disa muaj fondin e sigurimit të detyrueshëm shëndetësor, dhe nga informacionet që mua më vijnë apo deputetëve të tjerë të Partisë Demokratike, ky institucion është një institucion në falimentim. Është një institucion i cili për shkak të fondeve të orientuara drejt koncesioneve abuzive ka lënë pa rimbursuar muajt e fundit të pjesën më të madhe të farmacive në të gjithë vendin. Pra, mendoni pak që një numër shumë i madh farmacistë në të gjithë vendin, po rrezikojnë që të falimentojnë për mungesës së rimbursimit të recetave nga institucioni që ka drejtuar Ministria e Financave. Pra, po lë një institucion që e çoi drejt falimentimit për të marrë në dorë financat e gjithë shtetit. Pra, çfarë mund të priten nga emra që janë ose anonim, që nuk njihen fare, por që kanë shërbyer Ramës në një moment caktuar si ministrja që unë përmenda e kulturës, apo ministrat që ose kanë falimentuar institucionet që kanë drejtuar, ose vinë nga institucione për të cilat janë përfolur për shkak të korrupsionit. Janë të gjithë kukulla në shërbim të kryeministit Rama. Asgjë e re nuk pritet nga ndryshimi i qeverisë. Është Rama fatkeqësia e këtij kombi, është Rama që duhet larguar, dhe duhet të larguar 1 orë
e më parë. Ju thoni asnjë gjë e re në qeveri, por për çfarë doni të debatonit opozita në grup një ditë më parë? Për çfarë kërkoi debat për ministrat e rinj teksa thoni nuk ka ndonjë ndryshim dhe komandon përsëri kryeministri? Ka shumë për të folur, apo jo? Ka shumë për të folur. Për çështjet për çështjet të cilat shqetësojnë qytetarët shqiptar. Ne jemi përfaqësues të sovranit, ne jemi përfaqësues të qytetarëve shqiptar. Gjithë secili prej nesh është zgjedhur nga një numër i caktuar qytetarësh në zonat nga të cilet ne vivim dhe përfaqësojmë dhe duhet të përfaqësojmë interesat e tyre. Pra ne realisht përfaqësojmë interesat e qytetarëve shqiptar, përfaqësojmë interesat e mjekëve. I përfaqësojmë interesat e infermierëve, të cilët po largohen çdo ditë më shumë për shkak të represionit në vendet e punës apo për shkak të keqtrajtimit, si nga ana financiare ashtu edhe nga shantazhet që u bëhen çdo ditë për largimin nga vendet e punës. Ne përfaqësojmë interesat e studentëve që kanë pothuajse një muaj tashmë që protestojnë dhe që Rama vetëm tallet me ta, sepse asnjërin prej kushteve që studentët kanë kërkuar apo kritereve që ato kanë kërkuar, Rama nuk i ka plotësuar. Sot e kësaj dite ai vetëm tallet. Nxjerr me radhë gjithë ministrat në ikje apo ministrat në ardhje për të vazhduar mashtrimin e Ramës me plotësimin e 8 kushteve të studentëve. Ne përfaqësojmë fermerët, të cilët të gjithë kanë falimentuar për shkak të mos mbështetjes nga ana e qeverisë. Ne jemi përfaqësues të popullit dhe jo përfaqësues të oligarkëve, të atyre 5-6 oligarkëve në të cilët mbështetet Rama dhe për të cilët funksionon qeveria Rama. Pra kishim shumë për të folur, sepse ka shumë problematika që shqetësojnë gjithë qytetarët shqiptar. Për shembull, unë jam kryetare e Komisionit të Arsimit, të Mediave, të Kulturës dhe kisha shumë për të folur. Kisha për të folur për studentët, kisha për të folur për çështjet e arsimit, për çështjet e ligjit të arsimit, kisha për të folur për çështjet të 2 projektligjeve që ka prezantuar qeveria së fundmi për censurimin e mediave online. Kisha për të folur edhe për ngjarjet e fundit të teatrit kombëtar që jam e sigurt që i keni ndjekur edhe ju, që kompania e përzgjedhur nga kryeministri është tërhequr nga projekti i teatrit. Pra ka shumë për të folur. Unë kisha shumë për të folur dhe ai 10 minutë që në dispozicion nuk do ishte mjaftueshëm për të folur për gjithë këto problematika të cilat Rama i ka krijuar dhe vazhdon të krijojë çdo ditë në kurriz të qytetarëve shqiptar. Pra, kjo ishte arsyeja që ne kishim depozituar mbi 20 emra të deputete për të folur gjithë secili për fushën që mbulon, për keqqeverisjen e vendit, për krizën e madhe, jo vetëm politike, por edhe ekonomike dhe sociale të shkaktuar nga kjo keqqeverisje. Zonja Vokshi, problematika që ju shtronin në fakt nuk janë të reja në 2019, janë që prej 2018-ës ju nga Selia Blu i keni denoncuar, por keni vendosur një marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin. Pse keni vendosur këtë marrëdhënie dhe nuk keni folur për çështje të caktuara kur ka qenë momenti i duhur, për teatrin, për studentët, edhe studentët ka kërkuar madje që opozita të shkojnë në parlament dhe t'i përfaqësojë aty siç duhet. Madje ka pas edhe një thirrje nga presidenti i cili ka deklaruar se opozita nuk po e bën detyrën me bojkot të parlamentit. Kanë qenë këto nxitjet që ju jeni rikthyer? Unë mendoj që opozita e ka bërë detyrën e saj, e ka bërë si brenda parlamentit, sepse nuk është vetëm parlamenti arena ku ngrihen problematikat, çështjet apo shqetësimet e ndryshme të qytetarëve shqiptar, po ne kemi edhe takimet vazhdueshme ditore me qytetarët, kemi pasur mundësi pothuajse çdo ditë të denoncojmë nga selia e Partisë Demokratike, por jo vetëm, të gjitha skandalet apo të gjitha problematikat që neve na janë adresuar apo skandalet e kësaj qeverie. Pra, unë nuk di një ditë të vetme që Partia Demokratike apo opozita nuk ka bërë detyrën e saj si opozit, për të trajtuar çështjet e qytetarëve shqiptar, por qoftë edhe për të denoncuar skandalet e njëpasnjëshme të qeverisë. Kemi marrë një vendim para disa muajsh për të pasur një marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin dhe nëse ju kujtohet, kjo ka qenë mbas një sër skandalesh që jo vetëm ne, por edhe media ka publikuar në lidhje me histori të lidhjes së deputetëve, të kryetarit të grupit parlamentar të majorancës Tauland Balla, apo deputetëve të tjerë të majorancës, disa deputetëve të tjerë, Cyrbia, apo Rahja,
apo dhe të tjerë emra të cilët janë të njohura lidhjet e tyre me krimin dhe me bandat e trafikut të drogës. Arsyeja që neve kemi pasur një marrëdhënie të kushtëzuar ka qenë sepse i kemi kërkuar kryeministrit Rama që të largojë këta deputet, t'i vërë para drejtësisë, sepse lidhjet e tyre me krimin, madje ta ulan Balla në një deklaratë për shtyp edhe pranoi edhe vetë që kishte lidhje me Edmond Begon. I kemi bërë thirrje kryeministrit që të pastrojë parlamentin, sepse është institucioni më i lartë, ne jemi republikë parlamentare. Nëse parlamenti mban ende deputet të lidhur me bandat dhe me krimin, atëherë mendoni pak se ç'mund të ndodhë me institucionet e tjera. Ndaj kemi vënë një marrëdhënie të kushtëzuar. Çfarë bëjmë ne si deputet, çfarë bëj unë si deputete e Partisë Demokratike krah për krah me dikë që sa del nga salla e parlamentit ulet me kriminalët. Apo me deputetin i cili mbron djalin, jo vetëm është i lidhur vetë me bandat kriminale, por ju e dini shumë mirë që u mundua që të mbulonte bashkë me kryetarin e grupit parlamentar të mbulonte një akt skandaloz, dhunimi të një vajze, apo me deputet të tjerë të cilët të lidhur me bandat e Durrësit shkëmbenin informacione. Pra, çfarë mund të bëjnë deputetët e Partisë Demokratike kur neve kemi në parlament antar deputet, por edhe kryetarin e grupit parlamentar të majorancës të lidhur drejt për drejt me kriminal, apo me njerëz të dënuar për trafik, apo me njerëz të dënuar për trafik droge. Pra, kjo është arsyeja që ne kemi vendosur marrëdhënie të kushtëzuar. Sigurisht, kryeministri Rama nuk ka reaguar ndaj kësaj. Ka vazhduar që t'i mbrojë, ashtu sikur se mbrojti dhe ish ministrin e brendshëm Samir Tahiri, ashtu sikur se mbrojti edhe ish ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj, ashtu po mundohet që të mbrojë edhe kryetarin aktual të grupit parlamentar, ashtu edhe deputetët e tjerë. Jam e sigurt që drejtësia mund vënoj, po asnjëherë nuk do harroj, sepse gjithsecili prej tyre do vihet para drejtësisë nëse ka kryer akte kriminale, apo nëse ka kryer vepra penale. Ajo që neve po kërkojmë është thjesht ta pastroj grupin parlamentar nga këta deputet dhe t'i vërë para drejtësisë, le të vendosë drejtësia. Kjo është edhe arsyeja që Partia Demokratike, duke bërë në funksionin e saj si opozit, ka prezantuar edhe platformat së fundmi. Pra, jo vetëm kemi denoncuar, por neve kemi dhënë edhe zgjidhjen, kush është zgjidhja për krizën politike, ekonomike dhe sociale. Kemi propozuar vetingun në politik, sepse nuk mjaftoi vetëm ligji për dekriminalizimin, për pastrimin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste nga element me rekorde të tmerrshme kriminale, por, sikurse unë e përmenda, disa prej deputetëve janë të lidhur ende me krimin. Pra, mund mos jenë drejt për drejt, por janë të lidhur dhe nëpërmjet tyre, nëpërmjet presionit, nëpërmjet parave të krimit e të drogës, ata duke ushtruar këtë lloj presioni, qoftë financiar apo qoftë edhe presion fizik, do tentojnë, ashtu sikurse edhe në zgjedhjet e fundit, do tentojnë përsëri që të marrin vota, të blejnë vota, të shtrëmbrojnë rezultatin zgjedhor. Pra, kemi propozuar vetingun politik, që për fat të keq u rrëzua nga majoranca, vetëm me votat e majorancës, kemi propozuar dekriminalizimin e ekonomisë, pra për ta çliruar ekonominë nga njerëz që kanë fitime nga droga, nga krimi dhe nga korrupsioni, si dhe kemi propozuar edhe dekriminalizimin e votës. Pra, janë 3 platforma për të cilat Partia Demokratike, ekspert Partisë Demokratike, deputet Partisë Demokratike, kanë punuar gjatë dhe me përkushtim dhe janë platforma të cilat janë prezantuar jo vetëm në Tiranë, por janë bërë edhe takime rajonale për të prezantuar iniciativat e fundit Partisë Demokratike. Këto janë platformat, po ndërkohë, cili do të jetë aksioni opozitar? Është paralajmëruar nga 2 drejtuesit e partive më të mëdha në opozit, një ditë më parë menjëherë pas përfundimit të seancës, do të ketë fakte të reja dhe një aksion të ri. Çfarë do të thotë? Atëherë, fakte të reja është bërë e ditur, është njoftuar tashmë që Partia Demokratike, por edhe partitë e tjera opozitare, disponojnë fakte të tjera skandaloze, të cilat do të bëhen publike në ditët në vijim. Ndaj
le të presim edhe ca ditë, shumë pak. Për aksion opozitar? Për të parë çfarë më shumë ka bërë kjo qeveri, çfarë gjëje tjetër skandaloze, ku është përfshirë tjetër, sepse muajt e fundit, ditët e fundit, kemi parë dhe aferën korruptive, një nga aferat më të çuditshme korruptive të Unazës së Re, dhe absolutisht të gjithë jemi të bindur që nëse nuk ka pasur mbështetjen e ministrave që ikën, apo që janë ende në kabinetin qeveritar, apo të kryeministrit, ajo nuk do kishte ndodhur. Pra, do shohim, do presim edhe aferat e tjera korruptive në të cilat janë të përfshirë antar të lartë, funksionar të lartë të majorancës. Për sa i përket aksionit opozitar, sigurisht edhe unë e përmenda edhe në nisje të këtij bashkëbisedimi, akti i djeshëm, me thënë mohimi të drejtës së fjalës, një të drejtë kushtetuese të tërë grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo të opozitës, ishte një akt tjetër skandaloz, antikushtetues. Pra, kur ne si deputet nuk e gjejmë të drejtën tonë të fjalës në ato çka duhet ishte aula e demokracisë dhe e lirisë, mendoni pak çfarë ndodh me qytetarin e thjeshtë, cili i mohohen të gjitha të drejtat, ndaj Partia Demokratike, së bashku në bashkëpunim edhe me partitë e tjera të opozitës, sigurisht do hartojnë në ditët në vijim një plan të detajuar për sa i përket qoftë takimeve me elektorat në rrethe, qoftë edhe të protestave jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytete të tjera dhe të përmasave që nga protesta në mbështetje të, për shembull, në mbështetje të protestës së Astirit, banorëve të Astirit, por edhe në protestat më të mëdha që mund të ketë organizuar ndonjëherë opozita. Partia Demokratike dhe opozita është vendosur që t'i udhëheqë të gjitha qytetet, të gjitha protestat qytetare. Do të ketë një protestë kombëtare, mund të themi, janë studentët që protestojnë duke u ngujuar dhe bojkotuar mësimin, janë banorët të cilët protestojnë për të mbrojtur banesat e tyre. Në Tiranë do të shohim një protestë të madhe të organizuar ose të thirrur nga opozita? Do ketë edhe protesta shumë të mëdha. Partia Demokratike ka qenë gjithmonë në mbështetje të protestave. E kemi mbështetur që ditën e parë protestën e Astirit, e banorëve të Astirit, ku qeveria në mënyrë, mund të them, antihumane, donte që brenda javës të nxirrte të gjithë me mira banor të Astirit, ku mund të them qindra fëmijë krejt të vegjël, të rinj, të reja, pleq, plaka, kur them në mënyrë antihumane, i vuri kryqin dyerve dhe i tha që dilni në rrugë pa ju siguruar absolutisht as strehim dhe pa ju siguruar as mjete financiare të nevojshme. Po çfarë do bënin me mira banor apo me qindra familje në rrugë në mes të dimrit? Unë kur e kam diskutuar këtë në takimet që kam pasur në kongresin e Forumit Grave të Partive Popullore Evropiane apo me përfaqësues të tjerë të lartë të qeverive mike, të gjithë nuk arrinin ta besonin që një qeveri në një vend që pretendon të jetë demokratik të ndërmarrë një akt të tillë antihuman, në cilin vend të botës mund të nxirren me qindra familje në mes të rrugës pa ju siguruar minimalisht një streh. Sepse, në çdo vend të botës, por le të fokusohemi tek vendet e Bashkimit Evropian, në çdo vend ka nevojë për investime me interes të madh publik. Nëse është realisht i tillë, por projekti Unazës nuk rezulton të jetë i tillë, përveç se një projekt abuziv ku 1 kilometër rrugë shkon më shumë se 20 milion euro, gjë e paparë ndonjëherë, edhe nga diskutimet që unë kam pasur, thash, edhe me përfaqësues të qeverive të tjera, përveç se projekt abuziv nuk ka asnjë interes tjetër publik. Po edhe sikur të kishte interes publik, në radhë të parë qytetari duhet të jetë i pari. Interesi publik, interesi i qytetarëve duhet të jetë i pari, ai që duhet të orientojë politikat, dhe jo interesi i 1 apo 2 oligarkëve, 1 apo 2 klientëve të Ramës, të jetë i pari.
Pra, ajo çka qytetarët kërkojnë, është që nuk jemi kundër asnjë projekti. As Partia Demokratike nuk është kundër asnjë projekti me interes publik, por duhet gjetur zgjidhja për ata qytetarë të cilët kanë qenë të lishëm për më shumë se 20 vite, kanë paguar taksat si qytetarë të lishëm, kanë votuar si qytetarë të lishëm, i është kërkuar vota nga Partia Socialiste si qytetarë të lishëm dhe menjëherë u bë kanë qytetarë të palishëm që duhet të lënë banesat e tyre dhe të dalin në rrugë. Ata kërkojnë që nëse projekti është me interes publik, të dëmshpërblehen me vlerën e tregut. Por sikunde ka rezultuar, të gjitha lotët, pothuajse të gjitha lotët kanë pasur procedurë abuzive. Ndaj kërkesa është që të anullohen të gjitha lotët. Pra, Partia Demokratike, që ditën e parë ka qenë në mbështetje të banorëve të astirë dhe fal ndërhyrjes së Partisë Demokratike, mbështetjes për ndaj banorëve, ata janë ende sot në shtëpitë e tyre. Sepse nëse nuk do ishte e tillë, atëherë me interesat e mëdha që përfshiheshin në këtë projekt, të gjitha ato sot do i kishim në rrugë. Dhe fati i tyre nuk do dihej. Po ashtu Partia Demokratike ka qenë që është ditën e parë në mbështetje të studentëve. Si do t'i qaseni studentëve? Ata kanë kërkuar që të mos politizohej dhe ne kemi mirë kuptuar sepse ka shumë nga freshi aty, ka shumë nga OP-ja aty, ka shumë interesa të tjerë nga një apo një tjetër. Ndaj në respekt të dëshirës së studentëve për të mos e politizuar. E lexoni vetëm si dëshirë për mos politizim apo zhgënjim? Ne si deputet nuk kemi qenë pjesë fizikisht e protestës. Nuk kanë pranuar studentët. Por unë jam në kontakt të vazhdueshëm me një pjesë të madhe të tyre, të studentëve. Sepse çështja që të zgjidhen çështjet e tyre duhen ndërmarr akte politike. Në fund të ditës, kërkesat e tyre mund të zgjidhen vetëm me akte politike. Pra, vërtet duken sikur janë kërkesa ekonomike, sikur janë kërkesa ulje tarifash, pjesëmarrje në borde, transparencë, kushte më të mira të konviktit. Po në fund të ditës, pa u ndryshuar ligjet, pa u ndryshuar minimumi, pa u ndryshuar ligji për arsimin e lartë, por ne jemi për rrëzimin e ligjit për arsimin e lartë, që është akt politik, është veprim politik, nuk mund të zgjidhen kushtet dhe kërkesat e studentëve. Rama vazhdon tallet me studentët, sepse asnjëri prej kushteve sot tani që ne flasim nuk është plotësuar. Edhe tarifat që ai thotë që unë do t'i ul, minimalisht duan 16 milion euro, më shumë në buxhet. E pranoi dhe Albana në konferencën e fundit si ministër. Tha efekti financiar për uljen e tarifave është rreth 2 miliard lek. 2 miliard lek që i bie rreth 16 milion euro, që nuk janë në buxhet. Pra duhet t'i heqet diku Edi Rama në mënyrë që të plotësoj këtë kërkesë të studentëve. Ai nuk i ka hequr asgjë kundi, ne ja kemi dhënë zgjidhjen. Iqi nga koncesionet e shëndetësisë dhe vëre për studentët. Pa ai nuk pranon ta bëjë një gjë të tillë. Pse? Sepse interesi i tij janë koncesionet abuzive në shëndetësi. Studentët kanë kërkuar 5%-in buxhet në arsim. Ai refuzon ta çojë buxhetin për arsimin në 5%. Ka mënyra për ta bërë? Po ka mënyra për ta bërë. Hiq parat nga incineratorët, hiq parat nga koncesionet abuzive apo klienteliste dhe vëri për arsim. Arsimi është sektori më i rëndësishëm, jo vetëm për të tashmen, po absolutisht mënyra se si arsimohen fëmijët sot do jetë e ardhmja e shoqërisë shqiptare nesër. Kjo është arsyeja që neve i mbështesim, do t'i mbështesim, kemi mbështetur që ditën e parë, vazhdojmë t'i mbështesim dhe do vazhdojmë t'i mbështesim studentët shqiptarë deri sa t'i plotësohet të gjitha kërkesat e tyre. Ndërkohë teksa gjithë këto zhvillime në vend, Partia Demokratike vijon edhe procesin zgjedhor brenda strukturave. Këshilli Kombëtar do të zgjedhë kryesin, pritet ndryshime? Patjetër që pritet ndryshime, pasi edhe formula e kryesisë së re është krejt ndryshe nga formula e kryesisë
së vjetër, ndaj sigurisht që do ketë edhe emra të reja? Unë jam e sigurt që do ketë emra të rinj, sigurisht jam e sigurt që kryesia, leadershipi i Partisë Demokratike do vlerësoj kontributet, eksperiencën, vlerat për t'i dhënë Partisë Demokratike një kryesi e cila së bashku me institucionet e tjera udhëheqëse të Partisë Demokratike do kenë përpara një stin të vështirë, do kenë përpara një stin të re protestash, organizimin e tyre, zgjedhje të reja dhe pse jo dhe zgjedhje lokale, po pse jo e mundshme të zgjedhje të reja parlamentare. Ndërkohë së bashku do të ndjekim me pamje drejt për drejt në këto momente është zëvendës kryeministri Senida Mesi i dorëzon detyrën Erion Braçës. Zëvendës kryeministri i ri ndjekim me pamje drejt për drejta. Të ndërmarra nga qeveria Rama 1, të së dhonin në vazhdim nga qeveria Rama 2, dhe tani kam kënaqësinë të bëj dhe le të themi kalimin e stafetës tek zëvendës kryeministri i ri dhe besimin e plotë që këtë reforma patjetër tashmë ka një themel, patjetër që vazhdojnë të ecin po me të njëjtin ritëm dhe më shpejt, me qëllim që suksesi i Erionit dhe kabinetit të tij do jetë njëkohësisht suksesi dhe i qeverisë dhe këshillit ministrave të ri tashmë të kompozuar, por sigurisht do jetë një sukses për rritjen e besimit të qytetarëve ndaj qeverisë në përgjithësi, ndaj kryeministrit Rama dhe pse jo dhe Partisë Socialiste. Falenderimet shkojnë dhe mirënjohje për të dhënien e bashkëpunimit dhe me partnerë tjerë të zhvillimor dhe ndazë ndërkombëtar. Në politikë dua të them se sigurisht nuk ka keqardhje, por gjithmonë sfida të reja përpara. Kështu që këto sfida dhe pjesë e këtij portofolit sigurisht si anëtare e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë do vazhdojnë me të njëjtin intensitet, me të njëjtin bashkëpunim, me qëllim që gjithë bashku si një familje e madhe të përçojmë këto rezultate pozitive dhe këto reforma dhe me tutje. Më vjen natyrshëm të komentoj diçka në lidhje, le të themi, për rezultatet e vitit të kaluar, në lidhje me reformat e rëndësishme të ndërmarra dhe të ndjekura nga posti i zëvendësisë. Zëvendës kryeministri Senida Mesi në fakt lë detyrën për t'ia kaluar Erion Braçës, i cili në fakt ka qenë një nga socialistët që ka paraqitur disa herë dhe amendime për ligjin, marrim rastin e buxhetit, urrëzuar me votat e majorancës, ndërkohë pritet dhe ftohet përsëri, ka marrë një post të rëndësishëm, mund të themi, për të drejtuar me një projekt apo me një buxhet të cilin ai vet nuk e miratoi. Është normale? Mund të them që Erion Braçë është një ndër figurat e vetme të Partisë Socialiste, sepse pjesa tjetër janë pjesë e rilindjes, pra nuk ka të bëjë fare me Partinë Socialiste, as me historikun e saj, as me thelbin e Partisë Socialiste. Është thjesht rilindja, por jo sipas konceptit tradicional të rilindjes, por sipas konceptit të Edi Ramës me njerëzit që i shërbejnë enturazhin, pra që i shërbejnë interesave të tij dhe të klientelës së tij. Unë di të them që përtej kësaj edhe Erion Braçë në fund të ditës thjesht ka zbatuar urdhrat e Edi Ramës, ka votuar kundër interesit të artistëve, ka votuar kundër interesave të studentëve dhe marr shkas nga buxheti i fundit i 2019, i cili u diskutua në mes të protestave të studentëve, dhe Erion Braçë nuk bëri asnjë tentativë për të akomoduar asnjë kërkesë të tyre. Ishte kryetari i Komisionit Ekonomisë, minimalisht mund të kishte bërë një konsultim, apo mund të kishte akomoduar, mund të kishte bërë përpjekje për të akomoduar një pjesë të kërkesave të tyre. Pra, në fund të ditës, edhe Erion Braçë, përtej bërtitjes të her pas hershme, rezulton që votën e ka dhënë, apo i është bindur gjithmonë urdhrave të Edi Ramës. Nuk ka dalë asnjëherë përtej urdhrave të kryetarit të Partisë Socialiste apo të kryeministrit. Pra, edhe posti i zëvendës kryeministrit nuk është një post që ka ndonjë funksion të drejtë për drejtë.
në lidhje me politika sektoriale. Është një post kryesisht honorific, pa një funksion të drejtë për drejtë. Pra, kam përshtypjen që është thjesht për të kënaqur një prej zërave që është përpjekur që të bëjë kundërshtarin, por në fund të ditës ka rezultuar që nuk ka qenë kundërshtar asnjëherë, sepse ka votuar në pjesën më të madhe të herëve. Unë nuk di të ketë votuar ndonjëherë për interesat të publikut, por përkundrazi ka votuar thjesht për interesat të kryeministrit dhe të klientelës së tij. Edhe të gjitha vendimet e marra në fund të 2018-s, pra me buxhetin qoftë me aktin normativ apo me buxhetin e 2019-s, nuk është janë vendime të rësisht, jo vetëm buxheti, por edhe paketa që shoqëronte buxhetin, të rësisht në funksion të klientelës, të rësisht në funksion të oligarkëve. Të është seanca e radhës plenare, do të marrë pjesë opozita? Sikur se ka anoncuar edhe kryetari i Partisë Demokratike në daljen mbas seancës së djeshme ku opozitës në mënyrë antikushtetuese ju mohua e drejta e fjalës, është Këshilli Kombëtar i cili do të mbahet të hënën, i cili do të vendosë edhe për aksionin politik apo për vendimet e mëtejshme politike, dhe mëtej sigurisht mbas Këshillit Kombëtar do mblidhet edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike për të marrë vendime nëse ne do vazhdojmë të shkojmë në parlament apo do vazhdojmë një marrëdhënie të kushtëzuar me parlamentin, apo do kemi një bojkot, të rësisht bojkot të parlamentit. Por është një vendim që nuk mund ta marrim sot, janë vendimet e instancave më të larta politike të Partisë Demokratike. Ndërkohë qëndrimi me alatët është në unison për aksionin opozitar? Është absolutisht në unison dhe ju i keni parë daljet ku të gjithë kryetarët e partive të koalicionit opozitar kanë qenë të pranishëm, kanë qenë prezente edhe kur janë bërë deklaratat publike. Janë të gjithë një zëri të bashkuar për shkallëzim të aksionit opozitar. Vendi është në emergjencë kombëtare. Është në emergjencë kombëtare, ndaj është detyrë e gjithë secilit shqiptar që të reagojë. Është detyrë jo vetëm e studentëve, sepse studentët në fund të fundit e kanë bërë detyrën e tyre dhe e kanë bërë edhe përtej detyrës që atyre ju takonte, bërën atë çka shumë qytetarë të tjerë duhet ta kishin bërë prej vitesh. Ato shkundën qytetarën shqiptar nga topitja. Pra, është detyrë e çdo qytetari shqiptar të reagojë dhe të protestojë për të drejtat e tyre. Është detyrë e shoqërisë civile, asaj pjese të pastër të shoqërisë civile që të reagojë. Është detyrë e mediave që të bëjnë transparencë, është detyrë absolutisht e pushtetit të 4 që të bëjë transparencë të vendimeve të kësaj qeverie. Sepse nëse qytetarët shqiptar nuk janë të informuar apo të vetëdijshëm për keqeverisjen, për vendimet në kundërshtim të interesit të tyre, atëherë ata nuk do kenë informacionin e nevojshëm që nesër pas nesër të votojnë për ato parti politike apo për ato koalicion partish i cili do të qeverisë në funksion të interesave të qytetarëve shqiptar. Ndaj është roli krucial i pushtetit të 4, pra medias, të gjitha formave të media, që të kryejnë funksionin e tyre, pra të informojnë në mënyrë të drejtë, transparente publikun dhe sigurisht të rezistojnë ndaj përpjekjeve të Edi Ramës për të censuruar. A cënojnë mediat nga ligji për të censuruar jo vetëm mediat kombëtare, të cilat ai tashmë pothuajse i kontrollon të gjitha prej tyre, dhe unë me këtë rast dua edhe t'ju falenderoj sepse ju keni qenë ndër të vetmit zëra të lirë kur edhe televizionet e tjera nuk kanë dashur që të paraqesin ngjarje të ndryshme apo skandale të ndryshme, ju keni qenë një prej hapësirave, qoftë edhe për protestat e qytetarëve, protestat të ndryshme, televizionet të ndryshme kanë censuruar dhe ju keni qenë një nga dritarët e vetme të hapësirë e lirë informacione. Ju më pyetët për 2 projekt ligjet e fundit, po, janë 2 projekt ligje censure të mediave online. Mediat online janë media të cilat ende Rama nuk po mundet që t'i kontrolloj,
një pjesë e mirë prej tyre janë ose kritike ndaj qeverisjes së tij, ose janë hapësira ku her pas here bëhen denoncime të skandaleve, të korrupsionit apo të lidhjeve të qeveritarëve, të ministrave apo të qeveritarëve të tjerë vendor apo qendror me krimin. Pra, ai po kërkon që ta mbys, ta kontrolloj dhe këtë hapësirë. Dhe si e bën këtë? Duke ndryshuar dy ligje, ligjin për mediat audiovizive dhe ligjin për AKEP-in. Duke ju dhënë atyre funksione që nuk i kanë pasur më përpara, në mënyrë që ama të kontrolloj madje dhe kontentin e lajmit në portalet online. Mendoni pak që të kontrollohet çdo lajm në mediat online. Dhe ai që nuk i pëlqen Edi Ramës, ama të urdhëroj më tej agjensinë tjetër, tërësisht të kontrolluara të dyja ato nga Rama, ose t'i vërgjoba marramëndse, të cilët portalet, ju e dini, një pjesë e mirë e tyre nuk mundet të përballojnë shumë të tilla deri dhe 9 ose 10.000 euro, ose të urdhëroj dhe mbylljen e tyre të përkohshme apo dhe mbylljen e tyre të përhershme. Dhe këto mund ta marrin dhe brenda 24 orëve, pa ai lënë mundësi që të shkojnë në gjykat. A është kushtetuese? Jo, është antikushtetuese. Të kërkojnë ndjes pak çaste, ndjekim deklaratën e zotit Braça, merr detyrën si zëvendës kryeministër. Pra jo vetëm lexoj, njihem, përvetsoj, të diskutoj, debatoj, të pyes, miratoj, të mbështes politikat e qeverisë që ka qenë tanë, por nga krau tjetër, tashmë duke qenë brenda, të reflektoj mbi çdo gjë që nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë kam parë ndryshe, kam parë ndryshe kolegët deputet, gjithmonë në referencë të shqetësimeve që kanë qytetarët e tij. Jam shumë i lumtur të them që ndryshe nga kolegët tanë të vitit 2013, në këtë raport midis politikës dhe qytetarit, midis qeverisë dhe qytetarit, nuk gjej një tokë të djegur. Nuk gjej një buxhet të shkatruar. Nuk gjej borxhe mal. Nuk gjej një marrëdhënie thuajse të vrarë besimi midis qytetarëve, qeverisë, qytetarëve dhe politikës. Përkundërës, ajo që ka bërë më herët kolegu im Niko Peleshi, ajo që ka bërë tani sa afërm kolegja ime Sinida Mesi, është një punë e shkëlqyer që ka hedhur baza të shëndosha dhe që duhet çuar më tutje për t'i dhënë mundësi çdo qytetari në këtë vend të marrë atë që i takon nga shteti. Të marrë në bracë çdo gjë që ia jep shtetit në respektim të ligjit, si tatime dhe taksa. Atë që i takon në përputhje me ligjin dhe të refuzoj kategorikisht atë që gjithkush që ndodhet në zyrë shtetit e ka parë deri tani si moment për përfitim personal dhe mohim shërbimi përkundrejt qytetarit. Duhet ta falenderoj Sinidën sepse ka çuar përpara një agjendë shumë të rëndësishme të qeverisë së Republikës së Shqipërisë. Veçanërisht në aspektin e shërbimit. Dhe që natyrisht ka bërë mirë në një kategori të caktuar qytetarësh që janë shtuar në rraf gjithnjë më tepër dhe që natyrisht duhet bën akoma dhe më shumë për të shkuar pas të gjithë reformës administrative që ne ndërmorëm si një nga pikat themelore të suksesit të kryeministit Rama, qeverisë së Partisë Socialiste në mandatin e shkuar dhe që natyrisht të bëjë mundur që shërbimet të arrijnë deri tek qytetari i fundit, pavarësisht statusit të tij social apo edhe gjinor, aftësive të tija profesionale apo aftësive ndryshe, të cilat i ka të tilla prej lindjes apo i ka humbur qoftë në punë. Kështu që Senida, të falenderit shumë ty, gjithë njerëzve me cilët i ke punuar, gjithë agjensive që ju kanë mbështetur, për gjithë shka që keni bërë, dhe gjithë se periudha, dhe natyrisht. Dhe të jeni kolegja ime në vimësi, jo për parlamentit, po për këtu.
Mirë, ndoshim kështu deklaratën e zotit Braçë, merr detyrën si zëvendës kryeministër. Unë falenderoj edhe zonjën Vokshi për bisedën në studio. Faleminderit. Faleminderit juve. Shkojmë tani në publicitet. Faleminderit për vëmendjen.